Mirëmëngjes, përshëndetje gjithë teleshikuesve nga ona Handicap Xhiu, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin në shtypi ditës dhe ju. Spari së bashku do të kemë mundësi që të njemi me titujt kryesor të gazetave për sot, çfarë shkruhet në ditët përditshme që kanë mbritur në redaksi. Sot jemi ditë e martë, data shënon 14 qershor për vitin 2022. Do të kemë si të njësi me gazetën Panorama dhe në pas me gazetat e tjera. Ndalemi të kë zhvillimi kryesor, pra të kërë artikulli gazetës Panorama që e kemi edhe në ekran. Raporti i ATP-s për raporti i agjensisë së trajtimit të pronave, fatura 1 miliard dollar si kompensohen pronarët. Për periudhën janar-prill të vitit 2022 janë kompensuar vetëm 206 familje me skemën e re, prekën familjet që kanë përfituar nga kthimi fizik. Gjitha këto detaje në fakt ata që janë të interesuar mund t'i gjejnë në faqen 13 në Brëndësi. Federata Vatra feston 110 vjetorin Ilir Meta, kontribut në ruajtjen e integritetit të vendit. New Yorku vishet kuqezit, ceremonia në shoqatën e themeluar nga Fanoli shoqërohet edhe me një foto. Ecim me tjera zhvillime. Mesazhi i fort i Yuri Kim, Shqipëria në moment kritik, kush do zotroj oligarkët dhe krimi apo njerëzit normal? Konferenca antikorupcion, Edi Rama pra kryeministri deklaron, në tenderet nuk do të bëhen më nga administrata publike, por nga ekspert të huaj e kompani ndërkombëtare. Në fotën, kryeministri Rama dhe ambasadori amerikane Yuri Kim në konferencën antikorupcion, zhvilluar gjatë pasdite së djeshme, për këtë do të kemë si që diskutojmë pak më vonë edhe si temë ditëm, i pyetë shumë thjesht, apo e lufton Shqipëria gjitha institucionet Shqipëri korupcionin. Atentati në Belgjik, saga e luftës mes Nogës e Hasan Belinve dhe vendimet e çuditshme të gjykatave. Dokumentet regjistrimi në kopshte që erdhe edhe 10 ditë afat. Festa e Shenandoht, djalit ju rikthye të folurit mira besimtar në kishën e Laçit. Nga Parisi në Lush një ditë netët e ferit në kampin e internimit për Aglaia Zoton. Tri letra i shkruajnë verit, por s'mora kur përgjigje. Rubrika dosier vjen në faqe 18-19. Së fundi do të jemi me dy opinione dhe analizat e ditës sotme, që pasqyrohen nga gazetën Panorama. Nga profesori ekonomist Sherif Bundo mund të lexoni kriza rritjes së çmimeve dhe reagimi inteligjent. Doktor Arben Ramka i shkruan diplomacia kulturore si një zgjidhje për imazhin e rënuar të Shqipërisë. Ishte gjithçka nga gazetën Panorama në numrin e kësaj të martë, këto ishin të gjitha zhvillimet, ne vijojmë me gazetën Tema. Kryeministri, kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama është në foton kryesore të gazetës Tema, por ne do të shohim edhe shkrimin që e shoqëron. A ka një plan Partia Demokratike për të mundur Edi Ramën? Për momentin mungon një model fituesi. Kthesa në heshtje e Holandës për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, nga kundërshtare e egër për vite me radh në luftëtaren kryesore për hapjen e negociatave. Kryeministri holandez Mark Rutte është kthyer në mbështetësin më të madh të antarësimit të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian. Dëshmia e Nureddin Dumanit, takimin në Ullishtë me Arjan Spahin e Erjon Alibej më dorëzuan listën me emrat që duhet të spastroja në Elbasan. Raporti sekret i Adresa, prill 67, Dom Shtjefni tha, unë besoj se papa në Vatikan e di gjendjen në Shqipëri, informohej nga konsulata italiane dhe franceze. Rubrika dosier vjen në faqet 10-11, raporti i BP Shigjeta në vitin 1966, por rubrikën dosier e lexoni në Brëndësi në të njëjtën hapësirë të gazetës Tema.
Deputeti socialist, duhet t'i shporim ata që i vjedhin, ata duhet t'i shporim ata që vjedhin dhe t'i bëjmë publik emrat. Rubrika e përditshme antena brenda familjes, muli hedh poshtë zërat se doktori është smur. Punën duhet ta bëni ju, jo Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Juri Kim, duam që Shqipëria të jetë aleate e jona, jo problem. Është ajo çfarë ka thënë ambasadorja në konferencën antikorrupsion. Mero Bazë shkruan gjithë gjërat e turbullta rreth Vjosës si park kombëtar. Një fushat ndërkombëtare sponsorizuar nga Patagonia, një kompani që promovon vlerat e natyrës, dhe që ka përfshirë në fushate dhe aktorin Leonardo DiCaprio, po jep disa opinioni plot në faqen 8. Shkrimi radhës nga Eduard Zaloshnja, pikpyetjet e koalicionit Berisha-Meta. Para se Meta të firmoste në territorin e konsulatës shqiptarët Stambolit, dekretin për lirimin e Bajram Begajt nga detyra ushtarake, dukej se bashkëpunimi Berisha-Meta ishte solid. Edhe së fundmi nga Agron Gjek Markaj, mish e bira lum me babon në krye. Shqipëria parëmbrëm pat zjafet të madhë. Shteti dhe partia pas 30 vitesh u bën si një dikur motit, piqej mish e bira lum. Evolucioni cilësor shihej edhe me sy nga Sejfulla Malëshova tek shoku Kajmak përfundoja i Liri Belishova, të plot në faqe 9, fakt për të kuptuar dhe për lezuar gjithë opinionin e Agron Gjek Markajt, apo edhe opinionet, analizet e tjera të gazetës Tema, me të cilën ne përfundojmë në këto mende dhe do të vjojmë pasqyrën e shtypit me gazetën shqiptare. Jemi gjithmonë në numrin e kësaj të martë për datën 14 qershor. E kemi gazetën shqiptare në ekran, zhvillimi kryesor ka të bëjë pra me konferencën antikorrupsion dhe reagimit të bëra gjatë ditës djeshme për korrupsionin ne do të kemi mundësi të diskutojmë edhe pak më vonë. Moment kritik, Juri Kim, kush do ju drejtoj, krimi dhe oligarkët? Konferenca e parë kombëtare antikorrupsion, bilanca rritjesh e sfidash në betejën e përditshme kundër korrupsionit. Kryeministri Rama ka deklaruar, procesi i tenderimit do të bëhet nga ekspertë të jashtëm, çlirojmë administratën dhe ministrit, sistemi ishte i kalbur. Për të shoqëruar me foto këtë zhvillim, është kryeministri Rama dhe ambasadorja Juri Kim në konferencën e parë kombëtare antikorrupsion. Vjojmë opinionet e ditës. Edi Rama e Albin Kurti, dy të dënuar që të duan njëri tjetrin, është ajo çfarë shkruan Lorenz Vangjeli. Nga Brenton Kotori mund të lexoni, a drejtohet Shqipëria nga filozofët e ekonomisë. Berisha të anullohet harta e re gjysore, Rama urdhëroi mbylljen në 18 gjykatave, rënimi të drejtës së qytetarëve shqiptarë. Grupi Parlamentar i Partisë Demokratike bën kërkesë për herë të tretë për komision hetimor për investimet strategjike, Ina Zhupa tërheq firmën. Dëshmia u vra me bombë me telekomand, miku i kishte dhënë para me fajde peqes. Këtë fjalë pra për ngjarjen ku mbi jetën Aleksandër Sadikaj. Abonentët tregu internetit me linja fikse, rritja u frenua në 3 mujorin e parë. Reagimi i doli emri në përgjime mjeku nuk kam lëshuar asnjë certifikata apo epikriz. Lista e re ishtë për ndjekur i temrat e 15.000 përfituesve. Legalizimet liste pronarve për Tiranën, publikimi kërkesave për afishim subjekteve bëhet për një periudhë 30 ditore. Kadastra, jasit kryeni aplikimi në Jilbenja për të marrë tapin. Të dhënat paga reale në shtet ndjek grafikun e zgjedhjeve. Vitin e kaluar arriti nivelin më të lartë që nga viti 2017. Lëm pas edhe gazetën shqiptare, më njërë kaloj me gazetën Dita. Zhvillimi kryesor në gazetën Dita vjen nga Lorenz Vangjeli. Nuk kemi mundësi që ta shohim në këto moment në ekran. Është një analizë
e pan pasyruar edhe në gazetën shqiptare, gjithsesi Lorenz Vangjeli shkruan Edi dhe Albini. Ndarja mes dy kryeministrave është në thelb më pak se sa duket në sipërfaqe. Ajo ka të bëjë me distancën mes dëshirës dhe mundësive. Bashkëpunimi i tyre i kushtëzuar nga rrethana, forca e faktor shumë të mëdhenjë se ata, është e vetëm një gjë që mund të bëjnë së bashku. Rama e Kurti nuk duhet të jenë me do e mos miq, por ata janë të dënuar që të jenë partner. Projekt ligji i ri spitalet publike, mjekët do lejohet të punojnë privatisht në shtet pas orarit zyrtar. Dita histori dëshmori që punoi me misionin amerikan pran lanç, letra dhe lezuesve, pse nuk gjejnë dot njerëz të ndershëm partit e Shqipërisë. Punonjësi dhe IMT së rasti në Kukës, historia e zyrtarit dhe familjarit model që u kthyen në terrorist islamik. Edhe një zhvillim fundit në pjesën e sipërme vjen nga Bedri Islami. Poezia e fundit e Mojkomit, një bisede qet me vdekjen. Bota Mojkomiane, një rrëfim dhe një analizë në dy vjetorin e ndarjes nga jeta të një eruditi të jashtëzakonshëm. Faqe 23, ky shkrim pra për Mojkom Zeqën nga Bedri Islami. Në fundi do të kemi mundësi që të zhvendosemi edhe me gazetën Panorama Sport, shohim zhvillimet sportive të ditës. Spart fokusuar edhe tek ekipi kombëtar, ndeshja miqësore zhvilluar gjithë ditën ndaj Estonisë, nuk prodhoi fitues. Shqipëria e fikur ja 8 arsyet e krizës kuqezi. Barazim 0-0 pra pa gola ndaj Estonisë, vetëm një fitore me Andorën në 8 ndeshjet e fundit. Edi Reja pres më shumë nga broja për skemën kanë folur me mbrojtësit. Gjitha zhvillimet dhe reagimet pas ndeshjes miqësore të ekipit kombëtar ndaj Estonisë në Air Albania, keni mundësi pra t'i lexoni në brendësi nga faqja 2 deri në faqen 5. Mbetemi me sportin, me futbolin në vend, me ekipet shqiptare që do të luajnë në Kupat e Evropës, syt nga goglat zbulojnë 5 rivalët që rrezikojnë Tirana, Partizani dhe Laçi. Sot shorti në orën 12 është për Tirana për Champions League, në orën 13 për Ligën e Konferences, ku do të njën me rivalët Partizani dhe Laçi. Po i shojmë pak në fakt, rivalët e mundshëm të Tiranës, në turin e parë kualifikues të Champions League janë Ludogorets i Bulgarisë, CFR Kluzhi i Romanisë, Ferencvaroshi i Hungarisë, Maribor i Slovenisë dhe Dudelange i Luksemburgut. Në përgjithësi, rival të fortë për Tiranën. Rivalet e mundshëm Partizanit, një nga këto 5, Sabotarlë i Gjorgjisë, Floriana, Maltë, Ararat i Erevan e Armenisë, Tuzla City e Bosnjë-Hercegovinës, Deçiç Tuz i Malit të Zi. Edhe rivalet e mundshëm të Laçit, një prej këtyre 5 do të shërtohet me Laçin, janë Sfintul Gjorgje e Moldavisë, Ruzemberok e Slovakisë, Dilagori e Gjorgjisë, Gjilani i Kosovës dhe Iskra Danil Ovgrad e Malit të Zi. Të kuqt kthejnë Telushin trafik në mesfush, a jeti pran kampionve kur Binasit marrë një serb. Hakaj duat titullin me Vllaznin i Japserino Vova. De Silva shpallëndarje me Shkodranët dhe pritet të vishet i kuq shehi drejt firmës. Mercato Teuta konfirmon trajneri Renato Rapi e Gnatia bën dy goditje. Edhe së fundmi shkurtimisht me futbolin europian, me ligën e kombeve së parë, Italia me të rinjë, Mancho, Gjermania fiton në botrorin. Zikalterit 12 milion euro, Interi rrit ofertën për futbolistin e kombëtares shqiptare Kristian Aslani. Vlera, Leao e Vlahovic, 2 milion euro të Serie A. Sulmuesi prezantimi të City, Haaland, Pep më i miri Barcelona, Puig fajtori për divorcin e Shakirës nga Pique. Ishte gjithçka edhe në Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasyrë e shtypit për ditën e sotme. Numri kësaj të martë për datën 14 qershor vitit 2022.